35 minuta, nëse mund të them kështu, ose diku tek gjysmëore ka zgjatur mbledhja e Këshillit Bashkiak të Bashkisë Himar, aty ku është zgjedhur dhe kryebashkiaku i Radhës. Do ta quaj i Radhës sepse ende nuk dihet se cili do të jetë fati i kësaj bashkie, ku ta drejtosh atë është një mision tet i vështirë për mos të thënë i pamundur. Arçile Bollano është personi i cili deri më tani ka pasur rolin e nënkryetarit të kësaj bashkie dhe aktualisht do të drejtojë Bashkinë e Himarës. Në një votim ku të pranishëm ishin 20 anëtarë së bashku me kryetarin e Këshillit Bashkiak është zgjedhur me 12 vota pro, ndërkohë sa i përket anëtarëve të ardhur nga opozita, pra këshilltarëve, janë larguar duke bojkotuar mënyrën se si është votuar, po njëkohësisht dhe mënyrën se si është marrë ky vendim, pasi sipas tyre edhe orari në të cili është ndryshuar fillimisht për të zhvilluar paraditen e sotme për të shtyr drejtorës 16, ku sipas këshilltarëve një pjesë e tyre pra kanë ardhur në një farë mënyrë të detyruar për faktin sepse nuk kishin dijenë se çfarë ndodhte konkretisht në këtë mbledhje, por duke qenë se ishte vendosur për të votuar sa i përket kryetarit të Bashkisë Himar, zoti Arçile Bollano, një personazh i njohur sa i përket politikës në këtë bashki, pasi aktualisht ishte në detyrë pra si nën kryetar. Ajo çka unë fakt e kam paralajmëruar dhe gjatë edicionit të lajmeve në Euronews Albania ishte sepse lajmi që i qarkulluar se zoti Gjikuria do të pra Pervin Gjikuria do të jepte do të tërhiqej nga gara u konfirmua, ishin të ulur të dy së bashku në stolat në këtë ambient, në këtë teatr të zhvilluar ku prisnin momentin e votimit. Pak çaste para votimit u konfirmua pra se zoti Gjikuria u tërhoq nga gara duke bërë që të votohej vetëm për Arçile Bollano dhe nuk ishte shumë e vështirë për të zgjedhur nëse do të ishte ai kryebashkiaku i ri apo jo i Himarës. Ne patëm dhe një reagim pak çaste më parë të shkurtër të tij duke e pyetur dhe një nga pyetjet kryesore është se a do të dorëhiqet dhe ai si paraardhësit e tij, a dhe çfarë është ajo që e shtyn apo do të ketë mundësi t'i shkoj deri në fund të kësaj detyre, por ndëryri dhe mund të themi dhe kryetari i Këshillit Bashkiak Dimitër Kapa, i cili në një farë mënyrë i mori fjalën dhe duke pohuar se eksperjenca e zotit Bollano do të jetë ajo e cila do të mbizotroj mund të themi dhe do ta çoj deri në fund këtë detyrë. Por kur flasim për eksperiencë, paraardhësi i tyre Jorgo Goro që ka 3 mandate në krye të Bashkisë së Himar, nuk është se ishte pa eksperiencë që aktualisht po përballet me drejtësinë shqiptare, me herët përpara ti Fredi Beleri dhe së fundmi ishte zonja Blerina Bala për të bënë një panoramë diku tek 390 ditë besoj janë shumë pak për të ndërruar 4 kryetar bashkie, nëse do ta nisim nga zoti Goro, zoti Beleri, i cili u shpall fitues në zgjedhjet e 14 maj, por i arrestuar pra 2 ditë përpara në 12 maj për korrupsion dhe krim zgjedhor, për të kaluar tek Blerina Bala rreth 2 muaj që ndroi në krye të bashkisë dhe më pas paraqiti dorëheqje një letër që u lexua nga zoti Kapaj, por nga burimet tona është bërë qartë pra burimet konfidenciale se zonja Blerina Bala është shkarkuar, ka pasur një kërkesë për shkarkimin e saj dhe nuk është se ka pasur një dorëheqje, nuk dihet shkaqet, natyrisht Himara mbetet një prej bashkive më të lakmuara, një prej bashkive më me probleme sa i përket kryesisht çështjes së bregdetit, çështjes së pronave, vetë kryeministri Rama në javën e 4 të muajit maj ishte i pranishëm në një takim me qytetarët, por ka pasur madje edhe një takim me dyert të mbyllura, një mbledhje me dyert të mbyllura me gjithë politikën e Bashkisë Himar aty ku ka dhënë mesazhe ashtu siç zakonisht ka dhënë, jo vetëm në Bashkinë Himar, duke u bërë qartë pra se ndoshta do të ishte fundi i epokës së zonjës Bala si kryebashkiake i Himarës, edhe pse ishte një periudhë shumë e shkurtër për të kaluar tani tek zoti Bollano që thash është një personazh shumë i njohur. Ka qenë një temë nxehtë i lirë Bashkia e Himarës, drejtimi i saj, gjë që ka treguar edhe një herë tjetër se sa e vështirë është ta drejtosh duke pasur dorëheqje dhe tani prapë zgjedhje që gjatë këtij viti apo gjatë vitit kalendarik prej 12 muajsh kanë qenë në fakt të shumta.